dashuruat pas shami kuqes, njihuni me vajzën e saj 35 vjeçare. Turkan Soray konsiderohet si një nga femrat më të bukura në kinematografin turke. Aktorja rëmbeu gjithashtu zemrat e shumë shqiptarve në rolin e Asyja tek filmi Shami Kuqa. Për sa i përket jetës private, aktorja turke ka qenë martuar dhe nga kjo martesë ka dhe një vajzë e cila quhet Yagmur Unal. Unal tani është 35 vjeçë dhe sigurisht mjaft e bukur. Unal është aktive në Instagram me foto dhe video të ndryshme ku numëron mbi 100.000 ndjekës.